Ata pretendojnë që nuk mund t'jen pjesa aktit normativ dhe se nxjerrja e tyre nga banesa të shtepat drejt dhe personi që pretendon pronësinë ka një sër falsifikimesh në dokumentacionin që ai paraqet. Gjithashtu sot këta pjesëtar të grevës do të kenë një akt, një vendim që do ta marrin në mënyrë të përbashkët, ku në mesditë do të paraqiten në gjykatën e Tiranës, ku pas kërkesës së bërë prej tyre ditë më parë është ndryshuar gjykatësia dhe sot ata kanë një seancë gjyqësore në themel. Kërkesa jonë kryesore është që të vendoset drejtësia në vend. Në qoftë se do të merret një vendim i drejtë dhe do të vendoset, atëherë do të fillojnë pretendimet për të gjithë kalvarin, për të gjithë shkatrimet që janë bërë, qofshin ato morale, fizike, ekonomike, të gjitha këto do të jenë kërkesat tona, se është një dëm jo i vogël, është një dëm jashtëzakonisht i madh. Të gjithë banesat janë shkatruar, janë thyer, janë bërë dhe çdo njerëz dhe mund i këtyre njerëzve 80 vjetëve janë rrugës dhe ne vet fizikisht, soi si plaçkat, jemi të hedhur në rrugë.